5 nga ministrat e rinjt e qeverisë Rama morën sot zyrtarisht detyrën pas betimit përpara presidentit të Republikës. Betohen. Vetëm një ditë më parë, ministrat e rinj votuan në parlament, pasi më herët emrat e tyre u dekretuan nga presidenti Bajram Begaj. Igli Hasani do drejtoj ministrin e jashtme, Alba Koçiu do tjetë ministre e re shëndetsis, Anila Dena e zëvëndsoj Frida Krivcën tek bujqësia, Ogerta Manastirliu do të drejtoj ministrin e arsimit, Parbian Mazniku mori detyren e ministrit të pushtetit vendor. Ndërko, pritet që në ditët në vim të betohen edhe dy ministrat të tjerë. Në seancën e një ditë më parë, parlamenti nuk votoi për shkarkimin nga detyrat të ministres e ekonomisë dhe financave Delina Ibrahimaj, pasi fillimisht duhej liruar nga detyra e kryetarit të autoritetit të mbikëqyrjes financiare Ervin Mete, i cili do të zëvendësoj Ibrahimajn. Pas zyrtarizimit të kësaj procedure, Delina Ibrahimaj do të marrë kryesimin e ministrisë së shtetit për sipërmarrjen dhe klimën e biznesit.